bërë një. Ndërprerja e energjisë elektrike në një natë stuhie si pasojë rrjetit të amortizuar ka detyruar një krye familjar në Kurbin që të ndërhyjë për ta rilidhur atë, pasi djali i tij sëmur nuk mundi të duronte të ftohtin. Por kjo i ka kushtuar lirin Kastriot Sulës nga fush Miloti, i cili është arrestuar prej dy javësh me akuzën e vjedhjes energjisë elektrike. Përballë kësaj situate ka qenë bashkëshortja e tij, e cila ka denoncuar këtë rast në media, duke kërkuar lirimin e bashkëshortit të saj, pasi jetoi në kushte tepër të vështira ekonomike e në një varfëri ekstreme. Flora Sula thot se nuk ka asnjë debi ndaj operatorit të shpërndarjes së energjisë dhe se nuk kanë mbledhur kurrë energji elektrike, por kryefamiliari ka qenë detyruar ta rilidhë atë, pasi djali 11 vjeçar vuan nga sëmundja epilepsisë. Nuk jeto pa dritë. E detyruam, lidhëm dritë. I lidhëm në ora 5 darkës, kur ishte stuhitur të freshëm, edhe ramë gjumë, pastaj në orën 11 në karo dera me gjumë shumë të fort. Unë gritëm, thamë pale kush ka vdek në i rast kush e di. Kur hapa dera në policia, unë kam faturët e paguitme, kam bëmë këtë marveshtjen. Edhe të afërmit e kësaj familje kërkojnë lirimin e Kastriotit, pasi familja vuan për bukën e gojës, e qeveria po bëm pa drejtësi me këto shtresa, të cilët nuk kanë asnjë mbrojtje. Për lirim sa më shpejt, në qoftë se presin, për lek, kjo familje s'ka lek, edhe qeveria duhet ti shikoj pak ma me vëmendje. Familja e Kastriot Sulës është e përbërë nga 5 antarë të cilët janë të gjithë të papunë e jetojnë vetëm me kempin e djalit të tyre i cili ka lindur i sëmur. Zonja e shtëpisë e cila prej 2 javësh jeton me 3 fëmijët e saj të mitur, i bën apel shtetit që të liroj sa më parë nga burgu bashkëshortin, pasi sipas saj është arrestuar pa të drejtë.